Atë herë sot kemi për të trajtuar Don Kishotin, pra këtë roman të Miguel de Cervantes. Atëherë, këtu kemi një analist të shtjelluar të Don Kishoti të Manqës. Don Kishoti i Manqës është një roman që zhvillohet brenda linjave të humanizmit evropian, pra që synon kthimin e vëmendjes tek njeriu me problematikat e tij personale dhe shoqërore. Sikurse pranojnë paradigmat e humanizmit evropian, romani bëhet modeli i transmetimit të vlerave morale të njeriu. Gjithmonë i referohemi kësaj periudhe të historisë, humanizmi dhe rilindja. Djepi kësaj lëvizje ishte Italia, ndërsa periudha kohore në të cilën ajo zhvillua ishte shekulli 14. Rilindja evropiane përfshin një periudhë rishikullore që nis me një vigan si Dante Alighieri dhe përfundon me një gjeni si Shakespeare. Rilindësit e quajtën mbetën humanist, kurse veprimtarinë e tyre humanizëm. Romani Don Kishoti i Manqës është konsideruar si romani i ndërgjegjës. Në prologun e veprës, autori sqaron se ai e shkroi veprën si një parodi për romanet kalursiake, duke u shndorruar kështu në pasqyrë të ideve të reja që shqetësonin mendjen përparimtare të shoqërisë spanjolle të kohës. Dihet se romanet kalursiake ishin shkrime që i përkisnin periudhës së mesjetës. Pranohet gjithashtu që çdo rrymë re letrare lind si kundërvënie ndaj rrymës pararendse. Pra humanizmi është kundërshti e mesjetës. Pra Don Kishoti është kundërshti e romaneve kalorsiake. Në vepër, vesi dhe e keqja goditen nëpërmjet së qeshurës, pra goditet fakti që fryma kalorsiake e mesjetës pengon ecjen përpara të shoqërisë pas mesjetare. Romantikët kanë parë në figurën e Don Kishotit dhe Sancho Panchos kundërvënien mes idealizmit dhe prakticizmin brutal. Ndërtimet psikologjike kanë parë këto dy figura si dy persona me natyra tepër të ndryshme. Don Kishoti është konsideruar si një personazh tragjikomik. Ai është parë si një natyrë ëndrrimtare dhe tepër ekspresive, ndërsa Sancho Pancho si njëri praktik dhe tepër për llogaritës. Drejtimet sociologjike zbulojnë se pas figurës së Don Kishotit paraqitej bedia komike e klasave me tradita shumë konservatore, të cilët tentojnë të kthejnë historinë pas. Ndërsa pas Sancho Panchos, ravjezohet vetëdija dhe mendja kthillet e njeriu të thjesht por të ndryllur si pasojë e sistemit të dhunshëm. Një përcaktim të nulit, kujtojmë që nuli është përkthyes i kësaj vepre, Don Kishoti është tragjik, subjektivisht por komik, pra, objektivisht pra, për të gjithë që njohin dhe tallen me të. Gjithsesi, nuli lidhi pra subjektin, personazhet me rrethanat kur e përktheu veprën, si dhe me bindjet e tij poetike. Kështu pra pa figurës së Don Kishotit, ai pa Belluçinën që me armët të së kaluara do të kthente rrotën e historisë mbrapsht. Ndërsa pa Sancho Panchos, që Laron, pra, që e kemi quajtur ndryshe dhe Laron, që i shkonte pas të Zotit, pasi të gjitha rrethanat i kishin paracaktuar atë drejtim lëvizjeje. Cilat janë format e komikës që përdor autori në këtë roman? Kontrasti, egzagjerimi, nëpërmjet hiperbolës dhe groteskut, imitimi, si dhe përsëritjet, manierizmi dhe arkaizmat. Në plan të dukshëm të drejtë për drejtë, Cervantes i tregon bëma të kota, luftra me krijesa, pjell të fantazisë së herojt. Në plan të dytë, në brendësi të Don Kishotit, priret nga ndëshira fisnike për të bërë gjëra të mira dhe kërkon të imponoj shoqërisë, idealin e tij të dashurisë, nderit, virtytit, njerëzor, për të liria është më shtrejtë. Në fillim të romani, Don Kishoti indet në përledzime të romaneve letrare, duke sjellë sulmin e fantaksur pas librave që kërkon të ndërtoj një botë jashtë pra realitetit, por me pas figura fiton për masat të tjera. A i ka shpirt poetik sepse i pëlqen të recitoj e të shkruaj vargje. A i është njëri që ledzon, njëri i mendimeve të mëlla, prandaj fjala ti për artin e luftës e dijes ka vlerë. Kur mendja ti është të kthillët, a i flet plot urtësi e arsye. A i kërkon që njerëzit të gjenë harmonin e tyre të natyrshme. A i lufton në emër të së mirës, në emër të së drejtës. Don Kishotizmi së fundi shpalose si një dukuri e kodë dhe pa nevojshme. Edhe Sancho Pancho i është nështuar analizave, gjykimeve, përcaktimeve të ndryshme.
Atëherë, si pas kritikës, kjo pra me preordin e ti, kjo figur shkon deri në mesjet, është armëmbajtësi që di vetëm të qesh, të haj, të pijesh, njeriu i thjesht i parëndësishëm i eposit heroik francez. Fillimisht ai duket sikur nuk ka asgjë të përbashkët me ustajin e tij, pastaj i pëlqen të haj, jo të punoj dhe i pëlqen të rrojë me iluzion për të bërë guvernator ndonjë ditë. Pra, të dy personazhet jetojnë me iluzione, si Don Kishoti, si Sancho Pancho që rënë pas tij për të bërë guvernatori një ishulli. Duket sikur ai është më praktik e në këtë rast me natyrën e tij i kundërvihet Don Kishotit. Sancho Pancho është një shikim e plotson Don Kishotin, pra. Ata të dy së bashku plotësojnë duke nxjerrë në pa edhe të virtytet edhe të metat. Të dy figurat mbeten thellësisht humane për shkak të vlerave të larta etike shoqërore që ata transmetojnë. Ky tipar siguron dhe vazhdimsinë e lidhjeve të veprës me lexuesit.